Përshëndetje në zënës, unë jam arzimdori fizikës Armen Lahoj. Sot kemi me më mësu për njësim si more thyrja dritës në plak dhe në prizëm optik, e cilim njësim si more hy në kodrë të kapitullit optika geometrike, e i cilim si më dodhët në librin fizika në në faqë një qënë. Para me folë për thyrin e dritës në plak plan paralele dhe në prizëm, fillimisht e do të sharujmë se qka është tyrija dritës. Tyrija dritës para të qetë ndryshimin e drejtimit të përhapjes e dritës si rezultat që ajo e ndryshon mjedisin e përhapjes. Fillimisht e do të tërgojmë se qka është plaka plan paralele. Plaka plan paralele është një tropi i të i dëkshëmi cilë është i kufizuar me dy faqe paralele. Për me folë për thyrin e dritës të kjo plak, fillimisht është do t'i dhojmë disa koncepte themelore, si që janë këndi rënjës, normalja dhe këndi thyrjës. Normalja për atë që drejtën e cila që ndronë normal në si përfaqën në mes ajrit dhe qelqit. Këndi rënjës për atë që të këndin në mes të rezës rënjës dhe normalës, dhe këndi thyrjës për atë që të këndin në mes rezës e thyrë dhe normalës. Që fa ndodhë me dritën të plaka plan paralela është që ajo thyhet dyher në njërin rast kur hynë në plak dhe rastin tjetër kur e, del prej plakës. Në rastin kur drita hynë në plak, ajo thyhet ashtu që i afrohet normalis, që shfovrejnë në figur, dhe në rastin tjetër kur del prej plakës, ajo i largohet normalis. Kjo ndodhë përshkak se drita ka veti që gjithherë, Kur kalon për mjedisin më të rallë, në mjedisin më të dendur, ajo i afrohet normalës, si është në këtë rast ajri që është me rol të sësa qeqe. Dhe e kunder të ndodhë, dhe më thonë, kur drita kalon për mjë disin më dëndur, që është qeqe, në mjë më të rol që është ojre. Që fa ndodhë me dritën të ploka plan paralele, është që e, drita zhvendosit për një distancë A, oh, praje nuk e ndryshon e, dritimin e për po për thjesht veç zhvendosit. Pra rezja dalë se prej plakës që shpëshjet është e zhvendosur prej rezjes rënse, për distancën A. Oh, kjo është vendosur se kish më qenë më e madhe, sa më e madhe më të qenë tërësia e pllakës dhe sa më i madh më qenë indeksi i thyrjes së uh, materialit për të cilës është ndërtuar pllaka plan paralel. Kjo është çka kemi pasur më thon për pllakën plan paralele, këtu e kemi paraqitur edhe në mënyrë uh, vizuale një fotografi se çka ndodh me dritën të pllaka plan paralele. Tash kemi fol për thyrjen e dritës në prizëm fillimisht ishtë keme të regu se çka është prizmi. Prizmi është ndërtuar prej qelqit dhe prej kristalit, ose prej kristalit, dhe ka trajta të ndryshme. Për ne, për sharimet tona, e kemi përdor uh, prizmin trifatsor. Edhe të prizmi, në gjaj sikur të plaka, drita thyë dyher, në njerën rast kur hynë në prizm, dhe në rastin tjetër kur del prej prizmit. Por për dalim prej plakës të nga paralele, drita të prizmi, thyët ashtu që e ndrën drejtimin, e ndrën drejtimin krejt, dhe jo së kur të, të, plaka për në paralel që ajo veç u zhvendoske. Këto drejtimi i rezës dalëse për i prizmit, është i ndryshëm me drejtimin për i rezës rënse. Dhe këndryshimi drejtimit ka me qenë maj vogël, në qoftë se, për ka me qenë minimal, në qoftë se qëto dy kande, alfa 1 dhe alfa 2 dyën, të barabarta. Për që të kush, devijimi i rezës dalë, se prej prizmit ka me qenë devijimi minimal. Të prizmi, paracitet i ashtu quajturi reflektim total ose reflektimi plot. Por të është reflektimi total ose reflektimi plot? Reflektimi total, për me sharu reflektimin total, e kemi marë këtë figurën këto. Pro kemi marë se kemi një burim të dritës në ujë, e cili prodhën rrezë dritës. Rezëja dritës, kur vjen në si përfaqë në e mes të uh, ujit dhe ajrit, kem me pa po që ajo ka muthyja, po, Këndi e rënjës e kemi shënu me teta 1 dhe këndin e thyrës e kemi shënu me teta 2. Në qofë se e rrisim këndin e rënjës, kemi me ardhë diri një asipozite që kam rritë edhe këndi e thyrës dhe kam më ardhë diri një një rast kur rezja ta shëthyrë nuk delë farën e mjë disin tjetër, por që ndronë në si përfaqën ndarës mes të ujën këtë rast dhe ajerit. Që kë kënd për të cilin dohet kjo dukuri, qëtë kënd në qovë se rrisim të shkëndin më shumë se sa këndi kritik, atëhere kemi me pasë rezja rëndësën si përfaqe ka mu reflektu dhe kjo reflektim që reflektim total apo reflektim i plotë. Duhet të cekëm se këndi kritik për lënd të caktume ka vlerë të caktume. Për shambull, për ujën e ka një vlerë të caktume, për qelqin ka vlera tjera dve qanta që për qelqin është 42 shkallë. Arsua pse e mësum Uh, reflektimin total apo reflektimin të plot është që të prizmi ndodhë reflektimi total apo reflektimi i plot. Uh, kushti që me ndodhë të prizmi reflektimi total është që reza rëndësme me mbyllë këndin 90 dhe shkall me faqën e prizmit, sepse në këtë rast plëcohet kushti që këtu këndi rënjës me qenë maj malë sa 42 shkall, e na e thamë se gjithë herë kur këndi rënjës është maj malë sa këndi kritik, ndo reflektimi total. Pra këtu pra, plëcohet kushti që këndi rënjës me qenë maj malë se 42 shkall, pra që shpëshien figurë është 45 shkall, dhe kjo është kushti i nevojshëm që mu paracitë reflektimi e, total apo reflektimi plotë këto që shpeshini rezja rënse dhe rezja reflektuar ka në byllin këndi në shkallë. Pra, reze është deviju për i drejtimit filestar për 90 shkallë, ndërsa të kjo rasti tjetër, ajo është deviju për 180 shkallë. <coughs> Reflektimi total, apo i plëjot, gjenë zbatim edhe në, as, në fusha tjera jetësore, zbatim matë madhë gjenë në mjekësi, për diagnostifikimin e smundjeve të organeve të brendshme, cilat jenë të pa mund shme i pa ndryshe, për posë pa isive që përdorin reflektimin total, si që është për shambull endoskopi. Dhe tu e përdor endoskopin e cili puna e se cilit bazohet në reflektimin total ose të plot, evitohet përdorimi i rëzatime dëmshme si që është rëzatimi rëndgen ose në i loj tjetër i rëzatimi me qëllim diagnostifikimi. Kjo është që kem pasë me thonë për këtë një simë simore, ju falemderit për momentin.